Nevaldo Hajdaraj, polici që vrau Klodian Rashën, do të kaloi 10 vite në qeli. Edhe pse gjykata vendosi dënime me 15 vite, ai përfitoi uljen e 1/3 së dënimit për shkak të pranimit të kërkesës për gjykim të shkurtuar. Ndërkaq gjatë pretendës, prokuroria kishte kërkuar dënimin e tij me 20 vite burg. Gjatë seancës së sotme, avokati i tij kërkoi ndryshimin e veprës penale nga vrasje me dashje në vrasje me tejkalim të mbrojtjes së nevojshme, si dhe kërkoi që i riu të dënohet me minimumin. Kërkesë kjo që nuk u pranua nga gjykata. Ndërkohë që vetë Hajdaraj nuk foli gjatë gjithë seancës. Menjëherë pas vendimit, baba i Klodian Rashës, Qazim Rasha, i revoltuar, është shprehu i zhgënjur nga drejtësia. Si mund ta quash drejtësi? Kur çdo gjë është qartë, çdo gjë është zbardhur, çdo gjë është fushës, edhe me një trënd lapsit, një herë më jep gjykimin e shkurtuar, pastaj më jep edhe këtë tjetër, njëri tjetrin, kur ai më të bëj fare shembull. Se është një rast ekzemplar që nuk ka ndodhur për 110 vjetë në këtë shtet. Shteti të bëj punën e vet, mendoj dhe shpresoj që kjo drejtësi e re që po ngrihet, se sa llumrat i fshije se janë akoma në përkom, edhe absolutisht asun as asnjë lloj nuk mund ta zënë drejtani. Klodian Rasha u vra në orët e para të mëngjesit të 8 dhjetorit dhe është qelluar nga një distancë prej 5 metrash largësi nga ish-punonjësi i policisë Hajdaraj. Pamjet filmike kryesore të sekuestruara nga prokuroria e Tiranës tregojnë qartë veprimin e policit, ku para kamerës duket se u pozicionua për të qelluar me armën e tij në drejtim të personit që po ndiqte. Hajdaraj u arrestua menjëherë dhe ndaj tij nisi procesi i gjykimit, ndërkohë që vrasja e Rashës pasoi një val protestash dhe tensione politike, duke çuar dhe në dorëheqjen e ish-ministrit të Brendshëm Sandër Lleshajt.